Nga fatkeqësitë e njerëzimit është si njeri e ngrit e ban bebzën e synit, ai qorron. Ai qorron. A disa do t'i shtien nën këpuca apo nën kambë ai të ngrit. A me çuditshme. Disa njerëz i ben bebzën e synit qorroj. Të tjerë ndoshta nuk i vlerëson i shtien nën kambë, ama të të ngrit. Marrëdhëniet tona me njerëzit janë sikurse lulet e pemës. Disa lule ngelin dhe japin fryt e të tjerët binë dhe nuk kthehen më kurrë. Pra ku ku kije punë me njerëz, janë ato sikur lulet e pemës në pranverë. Disa ngelin janë ymër gjatë, bojnë molla të mdhoj, të tjerët shkunden, brima, edhe kejt binë n'tokë s'japin edhe s'kthehen kurrë. Se nuk është lumturia të kish shumë shokë, Po lumturi është të kish shokë të vlershëm.